Se tu m'en fas dire ce que je crie, même tout le monde est à ce que je vois. Hadé, mes fils, hadé. C'est ce qu'il m'a dit à tous comme un petit nain. C'est hier, ma, c'est hier. Hadé, c'est maintenant. Hadé, pas Hadé, pas hier, c'est pas près. Hadé, quand on l'a pas sur le bateau, n'a pas de zone. Non, pas sur le bout. C'est pas tant de lit, c'est pas le cas, c'est pas le cas. Hadé, quand on l'a. Je suis parti sur le petit poignet, c'est le petit, mais c'est le petit, mais c'est le petit, pas ma chouba. Je ne sais pas. Je me suis moqué sur toi. Eins. Eins. Drei. Wie viel eins? Drei. Vier. Fünf. Sechs. Sieben. Acht. Neun. Bock mir allein, hier ist es mit. Aber ich bin dir jetzt, komm. Schuhe. Schuhe, Kassel, Schuhe, Germanie, allein, hier ist es mit. Hallo, Opa. Hallo. Ja, das hat die Brand gemacht. Wann bist du gekommen? Sa gjermanisht e të fulla? Sa gjermanisht për fulla? Që pa thua pa thua me gondë, dhe shu që dita si vete ti. Gjermanisht për që ti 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 kam. Kënë kënë albanisht? Ha? Kënë kënë albanisht? Qa pa thua me? A bin pak shqip me full, veç pak? No, ajnë bësim. Haj, dhe qka bin me full shqip? Qyshje. Se kënë koptan kë që a po fulla gjermanisht? E ti a fletë ti? Bak. Qa bin të shqip me full? Qështë e i mirë. Aj, mëndet, aj e ti të qikë? Ishtë ka në uherë albanisht. Që pas, që pas të pasat? Ishtë ka në albot. Ha, që ka din? Halu, auk. Halu, halu, ashtë gjermanisht, ama qështë pëjnë albanisht? O, shqip, atë në shqip. Që ta pëthëj vetë shqiptora? Përshëndetje. Që përshëndetje? Pa shra, zëti nuk janë men, që ta me ta do shë kësërëve gërdja. A shkërë kësërëve të gërdja. Aj, a s'kan fërë se ju ka pështila, se din, a shqep, a shqermanisht. Aj, një shqip të orë, bre, ju, adi. Qyshje. Qyshje? Ula, njëm, si kur më më shkërë të e, njëm. Pa ju duhet me fërë shqip, bre, një shqip të orë, bre. Një kënë kënë albanisht. Ja, vë kënë drajë kënë Qyrë, bre, qyrë, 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 Ku ju pëlqen ma shumë? Kosovë. Qa bonin Kosovë, kur shkane? Me lujtë. Me lujtë. Veç luni? Me fotbal. A keni familjet më dhe atje po? Ja. Jam ka i familje në Albanit. Nuk do e qëna. Në Tirana shkane? Qënë shkane Tirana? Qa e tranuaj? Po se këtë shkane në ndeti, a shkane në ndeti? Tirana dhe shkane qa të dojnë për Kosovë e kam me do shkane të shkane të vani se vëllo. Qa ta duhet të mi përne dhe shive në dhe Gjermanishten? Në të më shumë shqip, bëqë, e një shqiptarë. Kanë shku cilë. Qa pa të dhe? Qa që të? Kanë shku cilë. Cilën? Cilë. Po të të dhe me gjitha, me në gjithë dherim dhejtë. Gjermanisht. Gjermanisht? Po, Gjermanisht, a din? Me që të di? Hajde. Një Gjermanisht, dy Gjermanisht, tre Gjermanisht, katë Gjermanisht, pa Gjermanisht. Jo, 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 jo. Duhet. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, 7, 8, 9, 10. E ti ku hamonim që e ti satelitja? Unë e din gjermanisht, unë e kom dit ma ti pse ase din ti a. Pi satelitje kem sua? U mëre. Për e shumë rekja të në stëtë bata për se një otat. Unë i fol anglish. E haj, qa din anglish ti? O, jo e pra anglish, për dhët me fol shqip, a një të mërnës. Jo e një shqiptar, dhët me fol shqip. Pse s'pu fol ti gjermanisht? Për nuk blu në shkem gjerman. As kur s'fua një Gjermonisë, së shetë Gjermanë? Gjermonisë, Gjermonisë, shajze! Që është adi Gjermonisë? A këna o që është tështë? Unë e banë në sa u shajze. Vas?
Ai panë në zau shajze. Ja. As nuk është Gjermania shajze, e as nuk është Albania shajze. Ja, vëllohi shajze në tonë, shajze në gjitonë. Se edhe këto po rrina, po punojna, po morën kore të të në tina. Ashtë ashtë? E krejtuar mirë me të. Ja, unë ja zaktohë. Pasha zëhet i bëjë për bëjë stacientin me ta shuaj jo, veç se të bohen në rogat veta. Ar në është që ta... Vizani të është që ta të zvika në Albania. Që në, që, a që fa? Që fa edhe një herë? Ja, më të është ma gëzaj të zvika në Albania zëmë. Po, a ba ishtë Albania? Bistu Albania? Ja, me në zvika ma në fërë. Që, a beshe nuk e pranoj gjënë qëtorë, jë. Ar në është që ta garbona të në që në orë. Me atjetë e me të halon me që të vjetën. Me qoj nëjë qenë, se që ta kur hojnë me apoja. A dhe më pak me fojë gjemënish? Vëz dhja s'du me fojë gjemënish, se më qytorë me plisë marë. Të një ama, të një di me që fojë gjemënish. Me të adhëm plisën e? Ama, plisën të e këllë i Shqipë, po të. Shqe? A të fërë Shqipë që të? Po të e ku mërë të të e në gjemëni ju në Kosovë. Dhe më se po ko qef me e gjëllë zizi. A i veç po ko qef me fojë Shqipë, me plisë. Qa po bëna i mirë? Që po bëna i mirë? Kësë problemi të plisi këta. A madhe mu? Që që edhe madhe mu? A ta që fletë që pasha dhe të vesë për dalë? Hajtë, e jep një arë me ranë plisin, apo dini me fërë që? Hajtë gjithë të ti? Po mërë. Që shi ajni mirë? Që ti që shi e? Mirë. Je, ku ku pa shqiptore i jeshëm të bëhatë. Hajtë të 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 Gjëgjani mi shë vëvëni? Pasha zëti, kështë shë pasha zëti? Shore shkëni bërë bërë se pasha zëti, nuk e të tani ma gjyshi. Nuk e ubi më gjyshën në pohjeq. A më kini mu gjyshe? Po. A pa dërëna si gjyshe? Po. O pasha zëti që ta s'këna me opohjeri, kur pore s'ka me nashuhe, me e për mëj. Po, po qëjnë pore, se lëmë pa qëjnë. Kësh po për? Po i vëmohi kurje. Kër të rritë një e bërë një të mëjë tiri në përpuna, a keni me nashu pare njeve? Po, të qe, pa më të që pare. Në qe, pare, me qe, a të di nga ule. Në më nëhe pa më në ty, sa s'ty ashtë në ule. Bërë bërë të më në.